Drejt për drejt, duke u fokusuar e duke u rikthyer tek ngjarja që ndodhi sot pas mesnatë, do të flasim me informacionet që vijnë nga prokuroria, do të jetë kolegja Klodiana Lala për të na dhënë më tepër informacione rreth ngjarjes që ndodhi ku efektivi i policisë qëlloi ndaj 25 vjeçarit pasi ky i fundit e kishte kanosur. Klodi, përshëndetje. Vetëm pak momente do të presim sepse ka rëndinja. Do t'i kemi drejt për drejt me Klodiana Lalën, e cila do t'japi informacionet nga prokuroria, ndërkohë që në ekran ju shihni pamjet nga vendi i ngjarjes, por edhe foton e 25 vjeçarit të mbetur të vrarë. Do të janë pra lajmet dhe informacionet e minutës së fundit. Ne kemi raportuar që herët në mëngjes mbi ngjarjen e rëndë që ka ndodhur tek zona e Daprakës, tek rruga Dritan Hoxha, por është në lidhje të drejtë për drejtë tani Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, ka një grup pune për hetimin e ngjarjes? Punësit, përshëndetje. Hetimet për këtë ngjarje po drejtohen nga prokuroria e Tiranës dhe ndërkohë aktualisht është përjashtuar policia e Tiranës për faktin që sa herë janë të përfshirë punonjës të policisë. Hetimet drejtohen nga prokuroria në bashkëpunim me shërbimin e çështjeve të brendshme dhe ankesave pranë ministrisë së brendshme. Hetimi është duke u kryer nga prokurori i çështjes Ardian Braho dhe në ndritimin e drejtuese së prokurorisë Elisabeta Ymeraj, ndërkohë që pak më vonë pritet që në prokurorinë e Tiranës të ketë edhe një analizim të ngjarjes në bashkëpunim me zyrtar të SHQBA-s. Në këto momente që ne po flasim, pjesëtarët e grupit të hetimit pranë prokurorisë së Tiranës janë duke zhvilluar një mbledhje e cila ka nisur që nga ora 9 e mëngjesit. Në fakt duhet theksuar se prokurori i çështjes ka qenë i pranishëm në vendin e ngjarjes që në momentin e parë që është njoftuar nga ana e punonjësve të SHQBA-s. Po, Klodi, sipas informacioneve që jep prokuroria, cila ka qenë dinamika e ngjarjes? Punësia duhet theksuar se forcat e posaçme operacionale të Shqiponjës, dy punonjës të policisë kanë qenë të planizuar në zonën e Laprakës, pikërisht se duhet theksuar se në kuadër të masave anti-Covid që pas orës 22 të mbrëmjes asnjë qytetar nuk lejohet të dalë jashtë ambienteve të banesës, vetëm në rastet ku ka çështje emergjente apo forcat e policisë të cilat dhe të shëndetësisë të cilat janë të angazhuar në interes të opinionit publik. Dy punonjës të policisë kanë qenë të planizuar me shërbim në këtë zonë dhe pas mesnatë ato kanë pikasur një të ri i cili po lëviste në rrugë dhe i kanë kërkuar atij që të ndalohet. Në referimin paraprak që ka policia e Tiranës rezulton se personi fillimisht nuk i është bindur urdhrit të policisë dhe ka filluar t'i kërcënoj ata. Në këto momente, thuhet në referimin e policisë, dy punonjësit e forcave Shqiponja janë darë, njëri ka shkuar në krahun e majt me qëllim për t'i dalë për para personit të dyshuar dhe për të parë se çfarë po ndodhte me të dhe arsyet përsa i kishte dalë jashtë orës policore, ndërkohë që punonjësi tjetër i policisë i cili më pas rezultoi që qëlloi në drejtim të të riut Klodian Rasha, po e ndiqte nga pas. Në këto momente, rezulton sipas policisë që ai ka kërcënuar disa herë, i ka kërkuar punonjësve që të mos i afrohen, ndërkohë që policia nga ana tjetër pretendon se i ka bërë thirrje të riut që të ndalohet. Pas disa metrash ndjekje, afro 800 metër, thot policia, punonjësi i policisë ka qëlluar në drejtim të riut dhe për fat të keq e ka lënë të vdekur atë. Po, a është konfirmuar se ku e ka kapur plumbi, Klodi? Nga ekspertiza paraprake rezulton se Klodian Rasha, i cili është një personazh i njohur për policinë e Tiranës dhe jo vetëm, është qëlluar pikërisht në anën anësore dhe plumbi i vetëm që ka përshkuar trupin e tij i ka prekur një arterie të zemrës e për këtë arsye për fat keq ai ka ndruar jetë në vend pavarësisht se punonjësit e policisë, sikurse thash, janë dy efektiv të repartit Shqiponja, janë afruar dhe kanë tentuar atë në fakt të japin ndihmë, por ka qenë e pamundur sepse ai ka ndruar jetë në vend. Ndërkohë që më pas është njoftuar SHQBA-ja, është dhënë njoftimi për ngjarjen dhe janë kryer veprimet e para hetimore. Në fakt duhet theksuar se në momentet e para ka patur dyshime që i riu mund të kishte një send, pra jo një armë në duar, por ka patur një send tjetër. Ka edhe një përplasje në fakt në këtë pikë mes familjarëve dhe punonjësve të policisë. Megjithatë, policia disa orë pas ngjarjes deklaroi se diku afër 80 metra larg trupit të Klodian Rashës ka gjetur një armë të tipit pistolet, të cilën e ka dërguar për ekzaminim në laboratorin shkencor për të parë nëse mban gjurmët e gishtërinjve të riu dhe nëse prej kësaj arme është qelluar. Duhet theksuar, në fakt janë duke u hetuar të gjitha veprimet nga ana e SHQBA-s dhe prokurorisë së Tiranës.
nëse punojnë si policisë ka vepruar në proporcion të drejtë, sepse duhet taksuar nisida, punojnë si policisë sigurisht që bën thirrje dhe duhet përpara se të drejtohet, pra të qëllojë në drejtim të objektivit, duhet pa diskutim që të qëllojë në ajër, ta paralajmërojë atë disa herë, pra duhet parë nëse është zbatuar pikërisht ky protokoll nga ana e punonjësit të policisë dhe vetëm momentin kur mund të ketë një reagim të ashpër nga ana e objektivit, automatikisht më pas punojnë si policisë si pas ligjit mund të qëlloj, sepse sulmi duhet jetë i atë qasëshëm, një sulm i cili mund përbëj rezik për jetën e punojnë si të policisë. Duhet theksuar se prokurori Braho është duke këqyrur një numër shumë të madh të kamerave të sigurisë në zonë për të parë të gjitha veprimet dhe për të ndjekur dinamikën e ngjarjes. Janë pikërisht kamerat e sigurisë, pamjet filmike të tyre që mund të hedhin dritë mbi të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë, ku ajo është e përfshirë vetë policia e Tiranës, e cila sikur se thash tashmë është përjashtuar nga ky hetim i çështjes, sepse duhet theksojmë se aktualisht policia ka, pra shoqëbaja ka vetëm dëshminë e efektivit të dyshuar për vrasjen e të riut Klodian Rasha, por nga ana tjetër nuk ka dëshminë e ndonjë personi tjetër. Mund të jenë vetëm kamerat e sigurisë, por edhe ekspertiza balistike e armëve që mund të përcaktojë të gjithë dinamikën dhe fajsinë e personave. Klodi, oficeri që qëlloi, çfarë deklarata ka dhënë? Ai ka shpjeguar në fakt të gjithë dinamikën sikur se ka ndodhur ngjarja sipas tij, duhet theksuar se oficeri i policisë, pra efektivi i policisë, për ta sqaruar paraprakisht, Nisida është djali i një fëmie, është babai i një fëmie të mitur, jeton me qira në zonën e Tiranës dhe nuk ka më shumë se 3 vite në shërbim në radhët e policisë së shtetit. Nuk njihet punojnë si policisë në një personazh problematik apo që të kishte pasur raste të tjera të tejkalimit apo kryes veprimeve arbitrare. Megjithatë, lidhur me ngjarjen në fjala i pretendon se ka qëlluar në drejtim të riut i identifikuar më pas si Klodian Rasha për faktin se ai kërcënonte se do t'i qëllonte me arme për këtë arsye ka qëlluar, por jo me qëllimin për ta vrarë, por këtu në fakt policia ka, prokuroria ka dyshime dhe sigurisht do të jetë një hetim i gjatë dhe i gjerë që të hedhë dritë mbi këtë çështje, sepse fakti që personi është qëlluar, pra Klodian Rasha është qëlluar në pjesën anësore nga mbrapa dhe është kapur tek brinjë dhe më pas i ka dëmtuar edhe zemrën, ka dyshime të forta për mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet. Megjithatë, ai thotë se i kanë bërë thirrje disa herë, kemi synuar bashkë me kolegun tim për ta ndaluar me qëllim për ta pyetur se pse kishte dalë jashtë banesës së tij në një kohë që do duhej të ishte në shtëpi si pas orës policore, por ndërkohë, duke qenë se ai nuk është bindur, ka paraparë sipas tij një rrezik potencial për jetën e për këtë arsye ka qëlluar me armën e shërbimit. Megjithatë, kjo është vetëm dëshmia e punonjësit të policisë i cili është tashmë i dyshuar, por nga ana tjetër ju thash që është një hetim në dinamik dhe që do të përcaktohet nga shumë faktorë të tjerë. Dhe kryesisht shpresa më e madhe e prokurorisë është pikërisht tek kamerat e sigurisë, por edhe tek ekspertiza balistike e armëve, sepse nëse rezulton që arma që është gjetur në vendin e ngjarjes nuk i përket të riut Klodian Rasha, sigurisht që gjërat mund të ndryshojnë. Dhe gjithashtu duhet parë se sa plumba ka qitur nga arma e tij punonjësi i dyshuar i policisë, në çfarë pozicioni ka qëndruar ai, sa ka qenë distanca mes tyre, paraprakisht flitet për një distancë prej 60 metrash, pra nga momenti që ishte punonjësi i policisë dhe i riu i cili ka rënë për tokë dhe më pas ka ndruar me një herë jetë, sikurse u theksova për shkak plumbit që ka marrë në zemër, pra janë detaje dinamike lidhur me këtë ngjarje të rënd. Po, Klodi, për median foli Gjagjaj në emër të familjes, por në fakt babai i viktimës, babai 25 vjeçari, çfarë ka thënë në prokurori? Duhet theksuar Nisidas që në momentin që policia, sepse sigurisht policia ka vajtur e para në vendin e ngjarjes, pavarësisht se më pas është mbështetur nga shoqëbaja dhe ka marrë në duar drejtimin e hetimeve, është identifikuar që i riu ishte pikërisht Klodian Rasha, i njohur për policinë e Tiranës përsa ko ai ishte i dënuar për akuzën e plagosjes së lehtë me një muaj burgim dhe më pas kishte patur ndaj tij edhe disa kallëzime për dhunë në familje. Në momentin e parë, duke qenë se ndodhej banesa e tij në zonë, duhet theksuar se familja Rasha është nga zona e Dibrës dhe është transferuar në zonën e Laprakos prej disa vitesh, ku i riu Klodian Rasha praktikisht është rritur në atë zonë. Atëherë është trokitur në dyert e tij dhe shoqëruar në ambientet e policisë së Tiranës, baba i tij Qazim Rasha. Ai ka deklaruar se i biri doli nga shtëpia për të pirë një kafe, edhe pse ai ka kërkuar që të mos largohej për shkak të orës policore. Baba i ka pretenduar se i biri nuk ka patur armë vetë të paktën në DNA-n e tij dhe ka shpjeguar të gjitha momentet e fundit me të birin, por nga ana tjetër
ai ka mohuar kategorikisht që i biri të ishte të përfshirë të paktën kohët e fundit në ndonjë shqetësim apo konflikt. Por në momentin që ai ka mësuar ngjarjen e rëndë që ishte ndodhur të birit, sigurisht situata sipas burimeve nga prokuroria e Tiranës rezulton që nuk ka qenë mirë, ai ka psuar një shok dhe e ka patur në fakt të pamundur ta besojë atë çfarë kishte ndodhur. Megjithatë duhet theksuar se më herët babai I Klodian Rashës kishte bërë disa denoncime, pavarësisht këtij fakti, ai në finali ka kërkuar prokurorisë dhe policisë së Tiranës që të zbardhë ngjarjen sepse sipas tij do duhet të hidhej dritë mbi gjithçka kishte ndodhur. Ai këngull që I biri nuk ka patur armë, megjithatë, nga ana tjetër është policia e cila pretendon se është gjetur një armë në vendin e ngjarjes dhe është dërguar për ekspertizë në laboratorin kriminalistik. Kjo është dëshmia e tij, sigurisht që mund të ketë detaje më pas hap pas hapi për të parë që realisht ato çfarë ka ndodhur, një ngjarje mjaft e rëndë ku është e përfshirë vetë policia. Megjithatë, Nisida, unë ju theksova që në orën 9 të drejtuesja prokurorisë, vendos drejtuesja, por edhe prokurori çështjes janë duke bërë një analizim të detajuar të kësaj ngjarje, mund të ketë më vonë një reagim nga ana e prokurorisë lidhur me veprimet hetimore të deritanishme, sepse duhet theksuar që sa herë ka përfshirë policisë pa diskutim që ka edhe vështirësi në hetimin e çështjes, por nga ana tjetër duhet theksuar që ka edhe reagim qytetar në këtë drejtim. Megjithatë, prokuroria e Tiranës pritet të ketë një reagim dhe ndërkohë më vonë gjatë ditës do të ketë edhe një takim të përbashkët mes prokurorisë dhe SHGB-s për të hedhur dritë mbi hetimin e kësaj çështje. Nga ana tjetër, prokuroria pritet të thrasë moment pas momenti oficerin e policisë I cili ka qenë gjithashtu në shërbim, por nuk ka qitur me armën e tij, do marrë në pyetje sërish oficerin e dyshuar për ngjarjen, por nga ana tjetër do marë edhe planizimin e shërbimeve nga ana e policisë së Tiranës për të parë dinamikën e ngjarjes, arsyet pse punonjësit e policisë ndodheshin në atë zonë dhe nga ana tjetër do të pyesë edhe familjarët e viktimës Klodian Rasha. Po, Nisida. Faleminderit Klodi për lidhjen e drejtë për drejtë dhe informacionet që përcolle nga prokuroria. Faleminderit.